Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, i dërguari Allahut alayhi salatu wassalam i inkurajon njerëzit që të dërgojnë salavatën mbi të në shumë prej haditheve të tij. Për shembull, ai në një hadith thotë: "Personi më i afërt me mua në ditën e gjykimit është ai që më sjell më shumë salavat." Në një hadith tjetër, ai përshkruan njerëzit që nuk i dërgojnë salavate dhe selame kur përmendet emri i tij si koprac. Grada madhështore e premtuar pejgamberit ton alayhi salatu wassalam që dëshirojnë gjatë leximit të salavatit është maqamu mahmud, është pozicioni apo grada e të lavdëruarit. Dhe vetë i dërguari Allahut gjithashtu thekson se kjo pozit është pozita e ndërmjetësimit, e shefaatit. Duke kërkuar nga ne që ti dërgojmë salavatën mbi të, profeti alayhi salatu wassalam dëshiron mundësin për të arritur tek umeti i tij dhe mbar njerëzimin. Prandaj edhe këtu ai nuk po mendon për vetveten e tij, por për umetin e tij dhe mbar njerëzimin duke kërkuar lumturin e tyre. Me hadithet e tila, Muhammedi a.s. na tregon edhe mënyrat për të qenë me të në jetën e përtejme dhe për të marë bekimet që a i ka dhënë. Kjo tregon dashurin e profetit a.s. për umetin e ti. Në Kur'anin familjar shprehet: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim." Juve ju ka ardhur një pejgamber, një profet nga mesi juaj, që do ta kishte shumë të vështirë nëse do të kalonit ndonjë hall, ndonjë problem. Ai është shumë i dashur për ju. Zemra e tij dridhet për ju. Ai është shumë i ndjeshëm dhe i mëshirshëm ndaj besimtarëve. Në fakt, dërgimi i salavateve dhe i selameve tek profeti është urdhëruar vetë nga Allahu. Në një ajet thuhet, pra në ajetin që e lexuam në hapjen e hutbes, padyshim që Allahu dhe engjëjt e tij e bekojnë pejgamberin alayhis salam. O ju që keni besuar, madhërojeni pra atë, duke rënë salavat dhe përshëndeteni me selam. Si që dihet, kur salavati i atribohet Allahut, do të thot mëshirë. Kur i atribohet engjëve, do të thot kërkim faljeje. Dhe kur i atribohet besimtarve, do të thot dua ose lutje. Prandaj kjo deklaratë sublime zbulon edhe vlerën e madhe të profetit tonë, sepse bekimi Allahut mbi të nënkupton shpalljen e mëshirës dhe faljes së ti ndaj ti dhe premtimin e sigurisë dhe mirëqenjes për të. Allahu Xhaleshanuhu gjithashtu deklaron se ai ja ka falur të gjitha mëkatet e kaluara dhe të ardhshme profetit tonë. E çfarë bekimi i madh nga Allahu është ky? Me lejen e Allahut ai bëri gjithçka në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrën më të mirë, më perfekte. Përkundër kësaj, ai vazhdimisht thoshte se nuk i kishte shërbyer ashtu siç e meritonte Allahu, se nuk e kishte njohur atë ashtu siç e meritonte ai dhe se nuk e kishte përmbushur detyrën e falënderimit ndaj tij ashtu siç i takonte atij. Pra profeti alayhis salatu wassalam e shikonte vetveten e tij gjithmonë të mangët. Ai lutej Allahun xhaleshanuhu 70 apo 100 herë çdo ditë për falje. Ai ishte një hero i diturisë, i mirënjohjes, i faljes, i lavdërimit. Të gjithë besimtarët që do të vinë deri në ditën e gjykimit duhet t'i dërgojnë salavate dhe selame vulës së profetëve. Gjegjësisht të luten për të dhe të kërkojnë falje. Edhe pse ndjeshmëria dhe sinqeriteti i tij ishin shumë të rëndësishëm në arritjen e një pozicioni të tillë kaq të lartë, efektive janë bërë edhe lutjet e vazhdueshme të umetit të tij për të. Dhe meqense Allahu xhaleshanuhu ka dituri absolute,
e di të shkuarën të ardhmen edhe të tashmen. Dhe i di shumë mirë lutjet që do të bëjnë për të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit, dhe kështu ai nuk ja lejoi jo bërjen, por edhe imagjinimin e mëkatit më të vogël profetit alayhis salam. Dërgimi i salavateve dhe selameve është njëkohësisht një kërkesë dashurie, përkushtimi dhe besnikëria ndaj profetit. Është një mjet për të fituar dashurinë e tij dhe për të përparuar shpirtërisht. Vetë pejgamberi ynë alayhis salam shprehet se do t'i përgjigjej bekimeve dhe përshëndetjeve që i dërgohen. Ky është morali i Allahut vërtet, sepse vetë thot Allahu xhaleshanuhu në Kur'an: "Fadhkuruni adhkurkum." Vërtet më kujtoni mua, edhe unë do t'ju kujtoj juve. Po kështu, i dërguari i Allahut kurrë nuk do t'i lërë pa përgjigje vëmendjen dhe lutjet e bëra ndaj tij. Nëse duam të jemi të dashur nga i dërguari i Allahut alayhisalatu wassalam, të marrim ndërmjetësimin e tij në ditën e gjykimit dhe të jemi në mesin e fqinjëve të tij në xhennet, ne duhet ta duam atë thellësisht. Sepse dashuria dhe përkushtimi ynë ndaj tij është një mjet i rëndësishëm për të qenë të dashur prej tij. Përkujtimi ynë për të është një ftesë për të kujtuar prej tij. Në fakt, të tregosh besnikëri ndaj dikujt që Allahu e do dhe e favorizon mbi të gjitha krijesat është një thirrje për të dashur edhe nga Allahu xhaleshanu. Mbi të gjitha, dashuria ndaj të dërguarit të Allahut është një kërkesë për të qenë besimtar. Në një hadith thuhet se një person që nuk e do profetin më shumë se vetveten, nuk do të jetë besimtar i vërtet. Nuk do të ketë arritur dot besimin e vërtet. Dërgimi i salavateve dhe selameve është një tregues i përkushtimit të përzemërt ndaj profetit ton dhe të qenurit në rrugën e tij. Prandaj, jo vetëm që duhet sillim salavate dhe selame, por edhe të përpiqemi të jetojmë tërë jetën tonë sipas sunetit të tij. Sahabët nuk e përçmuan asnjë fjalë që dilte nga goja e të dërguarit të Allahut dhe e përmbushën atë me saktësinë më të përsosur. Fjalët dhe veprat, urdhrat dhe rekomandimet e tij na janë përcjellë përmes librave dhe umetit të Muhamedit, i cili i zbatoi ato në jetën e tij. Si musliman, ne duhet të qasemi kësaj çështje me të njëjtën ndjeshmëri. Suneti i profetit ton duhet të jetë sistemi ynë i jetës. Nëse e formsojmë jetën tonë sipas sunetit të tij, edhe veprimet tona të përditshme, nga ulja te ngrënia, nga gjumi deri tek pirja e ujit, do të konsiderohen si adhurim dhe ne do të fitojmë shpërblime tek Allahu. Pavarësisht se sa të zgjuar jemi, sa do mirë ta planifikojmë jetën tonë, nëse nuk e ndjekim profetin, do të kemi gjithmonë një boshllëk të madh në të gjitha planet tona. E nëse i bëjmë planet tona në përputhje me qëndrimin, sjelljen, mendimet dhe rekomandimet e profetit ton, puna jonë do të jetë e përsosur. Ashtu siç Allahu xhaleshanuhu e vendosi pejgamberin ton në një pozitë të lartë dhe e lidhi gjithçka me të, duke e kthyer atë në një pikë qendrore, edhe përkushtimi ynë ndaj tij do të na ndriçojë rrugën drejt Allahut xhaleshanuhu. Allahu na bëf nga ata që e duan profetin, që e ndjekin rrugën e tij deri në frymën e tyre të fundit dhe ua tregojnë, ua mësojnë këtë edhe të tjerëve. Amin.